Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, ndër të tjera në këtë edicion do të ndihni kryeministri e quajti presidentin pengmarrës të kushtetutës, ndërsa më herët kryetari i shtetit tha se Ministria e Jashtme s'mund të jetë autoshkollë. Përplasja vazhdon dhe nesër. Edi Rama flet për gjykatën e re kushtetuese që do të jap fund maskaradës, siç thotë, ndërsa Ilir Meta për një aksion për rivendosjen e rendit kushtetues. Një grup studentësh po qëndrojnë të mbujuar në auditore për të penguar vijimin e mësimit. Protesta e tyre ka vijuar edhe sot që fakultetet janë pushim. Një ditë më parë në këto fakultete pati dhe përplasje mes punonjësve të sigurisë universiteteve që tentuan të largojnë kariket e tavolinat e vendosura si barikadë. Aleatët e Partisë Demokratike nuk e minatojnë vazhdimin e bojkotit. Fatmir Mediu, kryetari republikanëve, aleat historik Partisë Demokratike, thotë se kauza e opozitës nuk është vettingu i politikës, por ndërtimi i një shteti funksional dhe demokratik dhe roli i opozitës i padiskutueshëm është aty ku është vendi i qytetarëve, në parlament. Pjesa dërmuese 140 deputetëve si të mazhorancës ashtu dhe të opozitës kanë zyra të veçanta në zonat e tyre elektorale për të pritur zgjedhësit. E shtuna është dita kur ata duhet të hapin këto zyra, por nga një verifikim i thjeshtë në 2 nga qarqet më të mëdha në vend, Shkodra dhe Vlora, deputetët i gjenë detyrë janë shumë pak. Gjatë natës temperaturat e ulta kanë rikthyer ngricat në zonat që pak ditë të më parë dhe ditë të tëra u përballën me bllokimin e rrugëve nga dëbora. Dimri i ashpër ka bllokuar mijëra rrugë në të gjithë Europën dhe ka shkaktuar të paktën 21 viktima. Temperaturat në Greqi shkuan në minus 23 gradë Celsius. Kryeministri e quajti presidentin pengmarrës të kushtetutës, ndërsa më herët kryetari i shtetit tha se Ministria e Jashtme s'mund të jetë autoshkollë. Përplasja do të vijojë ashpër. Edi Rama flet për gjykatën e re kushtetuese që do t'i jap fund maskaradës, ndërsa Ilir Meta për një aksion për rivendosjen e rendit kushtetues. Përplasja mes presidentit dhe kryeministrit vijoi dhe këtë të shtunë me tone ironike. Ilir Meta e nisi i pari duke e quajtur Ramën usta, ndërsa të zgjedhurin e tij për në krye të diplomacisë gjeni. Sot në momente të rëndësishme të sfidave rajonale, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë nuk mund të kthehet në autoshkollë ku usta i madh kërkon të mësojë gjeniun si të ndryshojë kufit e gjithë Ballkanit perëndimor. Partia Socialiste ka kapacitete të jashtëzakonshme në fushën e politikës së jashtme dhe Shqipëria ka shumë diplomatë të provuar, të cilët mund të vendosen në drejtimin e politikës sonë të jashtme pa kaluar nga autoshkolla e ndryshimit të kufive në gjithë Ballkanin perëndimor. Në rrjetet sociale, Edi Rama tha se nuk do të merrej më me Metën, duke e etiketuar pengmarrës të kushtetutës. Mos prisni të merrem me një pengmarrës të kushtetutës në zyrën e presidentit, i cili është katandisur në qizme rezerve doktoreshës së shkencave. Gjykata e re kushtetuese do të jap fund kësaj maskarade, ndërsa vëmendja jon do të jetë gjitha tek njerëzit e zero tek qizmet. Përplasja në distancë mes kreut të shtetit dhe kreut të ekzekutivit ka hapur një debat mbi të drejtën kushtetuese të presidentit për të refuzuar shkarkimin e një ministri. Në mungesë të gjykatës kushtetuese, ngërçi institucional sipas juristëve duhet të zgjidhet në mënyrë konsensuale mes 2 aktorëve kryesor. Ky është Top Channel. Një grup studentësh po qëndrojnë të mbujuar në auditore për të penguar vazhdimin e mësimit. Protesta e tyre ka vijuar edhe sot në fakultetet dhe pse ishte pushim. Një ditë më parë në këto fakultete pati edhe përplasje mes punonjësve të sigurisë universiteteve që tentuan të largojnë kariket dhe tavolinat e vendosura si barikadë. Ndjekim raportin e Kristi Gongos. Këtu në shkollë unë do qëndroj, për 8 pika do luftoj. Me bete polifonie, studentët njoftuan vijimin e ngujimit brenda fakulteteve. Nata e tretë kaluar në sallat e leksioneve ishte e qetë. Megjithatë, nisur nga dhuna e ushtruar protestën e të premtes në ambientet e shkollës nga policia, këtë të shtunë dyert e fakulteteve janë kyçur. Dryni i vendosur derës së Fakultetit të Ekonomisë nuk është më një simbolik e studentëve për të bojkotuar mësimin, por është një vendim i Universitetit të Ekonomisë që nuk lejon studentët të cilët ndodhen jashtë fakultetit për të bashkuar me ata që janë ngujuar brenda në fakultet dhe kanë kaluar natën aty. Jo, nuk e kanë lejuar, rreth orës 7 është bllokuar dera. Është mbyllur me zinxhir se shkon. Është mbyllur nga policia private. Paktën se në urtin nuk e dim kush e ka dhënë tamam. Patëm edhe një debat me shefin e security-t edhe tha kush mund dalë për të futur jo, ndërkohë që shkolla ka qenë e hapur gjatë gjithë kohës, dhe shumë dhe djel. Në fakultetin e drejtësisë me banderola, studentët kërkojnë ndalimin e terrorit.
pas tentativave të policisë private për të zhbllokuar hyrjen e fakultetit dhe për të ndalur bojkotin mësimor. Ndërkohë që në Universitetin Politeknik, studentët janë përplasur edhe gjatë natës me rojet e sigurisë dhe administratorin, të cilët nuk i kanë lejuar të marrin ushqim. Pavarësisht se efektivet e policisë janë larguar jashtë dyrëve të fakulteteve, prania e tyre vazhdon jashtë tyre. Në universitetet studentët u përballën edhe me policin, por kjo e fundit ka njoftuar se kërkon mbi 100 më të mirët për t'i punësuar direkt në sektorët që kërkojnë njerëz të specializuar. Më shumë se 100 studentë që kanë mbaruar me rezultate të mira do të kenë mundësi të bëhen pjesë e policisë së shtetit në disa sektorë ku mungojnë specialistët. Me hyrjen në fuqi të ndryshimeve ligjore, pas pak ditësh në Akademinë e Sigurisë do kenë mundësi të aplikojnë të gjithë studentët që kanë dëshirë të bashkohen uniformave blu. Kriteri kryesor është mesatari mbi 8, ndërsa policia kërkon burime njerëzore, kryesisht në deg deficitare për këtë organizat, si ekonomia, financa, informatika, elektronika dhe jurisprudenca. Studentët që do përzidhen do t'i nështrohen për 9 muaj një kursi intensiv në Akademinë e Sigurisë për t'u emëruar më pas në sektorët e luftës kundër krimit ekonomiko-financiar, korrupsionit dhe krimit kibernetik. Në përfundim të kursit, studentët do marrin automatikisht edhe gradën nën komisar. Ndryshimet e fundit ligjore krijuan mundësi që nga 1% e totalit të organikës, numri i personave që pranohen në polici për nevoja të veçanta të shkojë në 3%. Sipas ministrit e Brendshëm Sandër Leshaj, ky vendim i jep mundësi policisë të rigjenerohet dhe ul moshën mesatare të saj. Nga ana tjetër, sipas Eurostat, Shqipëria ka një ndër policitë më të vogla krahasuar me vendet e rajonit dhe të Evropës. Sipas të dhënave, vendi ynë ka vetëm 334 policë për 100.000 banor, ndërsa Kroacia 489 policë për 100.000 banor, Serbia 596, Mali i Zi 645 dhe Slovakia 409 policë për 100.000 banor. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha foli sot me një gjuhë të ashpër kundër kryeministrit Edi Rama, cilën e akuzoi se po çon vendin drejt një konflikti civil. Akuzat forta lëshoi edhe Monika Kryemadi në konventet e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Konflikti civil ishte tokfjalëshi më i shpeshtë që Lulzim Basha përdori në konferencën për media. Kryedemokrati akuzoi kryeministrin si përgjigjësin kryesor të prishjes së ekuilibrave social. Abuzimi i drejtave të qytetarëve nga Nazare tek studentët në fakultete. Mosveprimi i ligjit njësoj për të gjithë. Ndëshkimi i të pafajshmëve dhe mbrojtja e kriminelve, politikanëve të korruptuar do të çojë një përballje civile dhe marrjen e fatit të qytetarëve në duart e tyre. Lulzim Basha paralajmëroi rimanipulimin e lotit të parë të Unazës së Re, ndërsa shpeshherë prokurorinë e bëri bashkëfajtore të aferave të qeverisë. Të tenderit korruptiv të Unazës së Re, ku gjithë e keni parë se me qëllim që të përjashtohet një garë ndershme, janë bërë kërkesa qesharake si ajo për një vinç tonazhit prej 450 tonësh. Paqja sociale në vend, sipas Kryedemokratit, do të varet nga mënyra se si do të reagojë prokuroria. Mbi veprimin ose mos veprimin e drejtësisë nuk varet më thjesht dhe vetëm zbatimi i ligjit, por vetë paqja sociale në vend. Në të njëjtën linjë, për përballje nga Konventa e Lëvizjes Socialiste për Integrim, foli edhe Monika Kryemadi. Ky uzurpim i mallkuar, ky uzurpim ka vetëm një rrugë për ta shkatruar. Bashkimi të gjithë shqiptarëve për ta përmbysur dhe për ta rrëzuar, duke qenë ne politikanët të parët dhe populli me ne. Aleatë e Partisë Demokratike nuk e miratojnë vazhdimin e bojkotit. Fatmir Mediu, kryetari republikanëve, aleat historik të Partisë Demokratike, thotë se kauza e opozitës nuk është vettingu i politikës, por ndërtimi i një shteti funksional dhe demokratik dhe roli i opozitës i padiskutueshëm është aty ku është vendi qytetarëve në parlament. Le të ndjekim Elda Menga. Aleatët historik të demokratëve nuk e mbështesin opsionin e rikthimit të bojkotit parlamentar. Qëndrimin kundër kreu i republikanëve pritet ta shprehë edhe në mbledhjen më të afërt të opozitës së bashkuar, ku pritet të merret edhe vendimi zyrtar. Kauza e opozitës në radhë parë nuk është vettingu i politikës. Kauza e opozitës është për të ndërtuar një shtet funksional, demokratik, dhe roli i opozitës është i padiskutueshëm atje ku është vendi i qytetarëve. Dhe në demokraci parlamentare vendi i qytetarëve është parlamenti. Ne do i kërkojmë qytetarëve në zgjedhjet parlamentare që të votojnë për parlamentin.
Dhe në qoftë se do të largohemi nga parlamenti, do të bëjmë që edhe qytetarët largohen dhe të mos kenë besim në raport me parlamentin. Me zgjedhjet elektorale në Prag, kryerepublikani Mediu e sheh si domosdoshmëri rikthimin e normalitetit parlamentar për realizimin e reformës zgjedhore. Problemi më i madh i shtruar sot dhe nga OSBE-Odiri është blerja masive e votave nga grupe kriminale të lidhura me qeverinë. Si do ta zgjidhim këtë çështje? Unë mendoj që një rrugë për ta zgjidhur këtë çështje është duke ia kthyer parlamentin qytetarëve shqiptar. Sistemi edhe aktual me listat e hapura i jep më tepër frymëri demokracisë, i jep më tepër shans rotacionit edhe të figurave politike në Shqipëri, por nuk mendoj që votimi elektronik është zgjidhja përfundimtare e problemit zgjedhor. Pra ka disa elementë që opozita është e detyruar të ulet e të shqyrtojë. Fatmir Mediu ishte i pari ndër aleatët që i kërkoi Lulzim Bashës ndërprerjen e bojkotit vitin që shkoi, ndërsa në nisje të sesionit të ri, duket se nuk ka lëvizur nga bindja, se opozitarët betejën duhet ta bëjnë në parlament dhe jo jashtë tij. Pjesa dërmuese 140 deputetëve si të mazhorancës ashtu edhe të opozitës kanë zyra të veçanta në zonat e tyre elektorale për të pritur zgjedhësit. E shtuna është dita kur ata duhet të hapin këto zyra, por nga një verifikim i thjeshtë në 2 nga qartjet më të mëdha të vendit, në Shkodër dhe në Vlorë, deputetët që gjenë në detyrë janë shumë pak. Ndodhemi në zyrën e 3 deputetëve të Vlorës, Damian Gjiknuri, Edi Leka dhe Vilma Bello. Aktualisht kjo zyrë qëndron e hapur, por asnjë nga deputetët nuk është për të pritur popullin. Shkojmë brenda. Ndodhemi në selinë e Partisë Demokratike të Qarkut të Vlorë. Aktualisht zyra ku ndodhemi tash është e mbyllur, ku të 2 deputetët e kësaj partie duhet të ishin në zyrë për të pritur popullin. Vlora ka 12 deputet, shumica të mazhorancës dhe mes tyre edhe kryeministri. Por këtë të shtunë askush nuk priste zgjedhës. Ne pyetëm edhe këta të fundit. Diti ku janë zyrat e deputetëve? Jo, nuk i di, nuk i di. Pas në një hall të shkoni te zyrat e tyre? Nuk kam nevojë të shkoj. Deputetët tjerë dhe i bëjmë pritje tek zyra e PS-s te para stadiumit. Që dua? Po që ka zyra këtu apo jo? Po që dua. Kena një hall. Ata janë për vete, o kasëm, o daut, janë gjithë po ikë. Në veri të vendit në qytetin e Shkodrës nuk gjen askënd në selinë e Partisë Demokratike. As deputetët, edhe pse zgjedhjet po afrojnë. Në selinë e socialistëve ishte vetëm deputeti Luan Harusha, duke takuar drejtuesit lokal të kësaj partie. 2 deputetët, Tom Doshi i PSD-s dhe Agron Çela i LSI-s, zyrat i kanë pranë bizneseve të tyre. Të braktisura janë edhe zyrat e ofruara nga OSBE në ambientet e Bashkisë së Shkodrës për takimin me zgjedhësit. Pak nga shkodranët e dinë që në një ditë të javës, deputetët duhet të jenë pranë tyre për të dëgjuar ankesat e aq më pak që ekziston një zyrë e tillë. Absolutisht zero. E njihni deputetin e zonës tuaj? Ba me dita diftekush është. Ata bajnë dhe se drejtojnë, na bajmë dhe se po jetojmë me ligjin, me rregullat. Ligje nuk ka. Ku me shku në folë tu ku Shkodër, ku ka deputet? Duhet me shku në Tiranë. Ata më mirë mos me kanë hiç. Për një gjene që o Shkodra. Mos o më kesh për ta. Edhe të shtunave zyrat e aplikimit pasaportave janë të hapura për të gjithë ata që duan të pajisin sa më shpejt me kartën e identitetit dhe me pasaporta biometrike. 1.4 milion dokumenta skadojnë në ditët në vazhdim. 1.4 milion karta identiteti dhe pasaporta biometrike skadojnë deri në qershor të 2019-s, kur mbahen edhe zgjedhjet vendore. Për t'ju përgjigjur interesit të lartë të qytetarëve, zyrat e gjendjes civile pranë njësive administrative janë të hapura edhe ditën e shtunë. Këtu jemi në njësinë administrative numër 5 në kryeqytet. Jo të gjitha njësitë administrative ofrojnë këtë shërbim, ndaj qytetarët vinë nga zonat të tjera banimi drejt të zyrave ku aplikohet. Kjo është kuponi, kjo është karta e identitetit. Që ju skadon në 9 shkurt të 2019. Po, me të mësë. Si këshim parfare ato letrat. Ku shofim? Skadon në 24 shkurt. Sa e preva tani aty të posta? Sa paguat për këtë? 15.000 lekë. Çfarë numri ishit ju aty në 79? Kjo është lista me emrat që shënojnë qytetarët? Tash i kam ardhur, kemi bërë listën, hyn njerëzit me radhë, kështu që s'ka probleme fare. Kam që në orën 9 këtu. Ora është 11:30, 12 pa çerek. Kishte radhë në post? Jo, fare. Kur ju skadon? Në maj, 5 maj. Po ç'ni që vini kaq herët? S'lien punët për ditën e fundit. Në cilën njësi banoni ju? Te dyshi. Se keni ardhur njësia 5? Po ato më tharë shkoj gjinje se nuk kemi në aparat. Vetëm një aparat është
kepesa. Lagjet e tjera nuk kanë. Sot detyrohet pak njerëz, por isa. Se dje si ishte? Dje ishte të mërësisht. Sa njerëz? 100 veta, 110 veta. Blem kuponin në post, erdhëm këtu, dorëzuam kartën e identitetit, edhe kuponin, vum shenjat e gishtave, bëm fotografin, adresën dhe ikëm. Për 2 javë ta merrni? Për 2 javë. Mos pajisja me dokumentin e ri të privon nga një sër shërbimesh, si në shtet edhe në privat. Ne marrim pensionin, sa e pensioni pa kartën. Në ambulancë, për të marrë ilaçet, je detyruar të paraqesësh të kartën e identitetit. Gjatë natës temperaturat e ulta kanë rikthyer ngricat në zonat që për ditë të tëra u përballen me bllokimin e rrugëve nga Dbora, ndërsa në rrugët e Akullta të Korçës sot është regjistruar viktima e dytë nga të ftohtët. Ai është një 65 vjeçar, zemra e cilit pushoi nga ngricat. Temperaturat ekstreme të motit kanë bërë që në Korçë të shënohet viktima e dytë nga i ftohti. Një 65 vjeçar ka humbur jetën teksa ishte duke shkuar për në punë. Ngjarja është regjistruar në zonën e Ish Fermës në Korçë, ku 65 vjeçari Vasil Mati ishte duke udhëtuar në drejtim të manastirit të Çifligut, ku punonte si roje. Mati ka gjetur vdekjen si pasojë e një ataku kardiak në mes të rrugës, ndërkohë që ka qenë një banor i zonës, ai i cili ka gjetur trupin e pajet dhe ka sinjalizuar policinë. Një javë më parë, një tjetër person humbi jetën në rrugën e fshatit Ravonik, teksa ishte duke shkuar për në punë. Ndërkohë ngrica e ka rënduar situatën në disa zona të vendit. Në rajonin verior ka probleme në zonat e thella të Kuksit, në rrugën Kukës, Bushtric dhe Doma, Draj, Reç. Në Dibër janë të bllokuar thuajse plotësisht segmentet ku ben Vasie, Peshkopi, Qaf Draj, ura e Çerenecit, Steblev, Qaf Bualli Krast, Burel, Komsi. Sa të vështirë keni ju që të kaloni tani? Kemi shumë vështirë, shive që ja captu makina, shive që ja bën, shive. Kemi spostu në agut, shive që ja bën. Ndërkohë për shkak të erës së fortë, Bora është grumbulluar në aksin Bulqiz-Fush-Bulqiz, duke e vështirësuar lëvizjen e automjeteve dhe rekomandohet kalimi me zinxhir. I vetmi aks në të cilin kalohet pa zinxhir në qarkun e Dibrës është ai Skuraj-Peshkopi, për hapjen e të cilit kanë ndërhyrë forcat e armatosura. Në rajonin qendror, qarkullimi bëhet me zinxhir në segmentet rrugore në zonën e Dajtit, Krujës, Shëngjergjit dhe Qafmollës. Por çfarë ndodh në zonat e thella ku Dbora ka mbuluar gjithçka? Korrespondenti jon Dhoriela Çule dhe operatori Olgert Themeli mundën të hyjnë në fshatrat e thellat Pogradecit, të cilat janë rrethuar nga 1 metër dëbor. Fshati Osnat në Pogradec prej më se një jave është izoluar nga dëbora. Banorët duhet të ecin çdo ditë 5 orë në këmbë për të mbritur afër njësisë administrative, ku duhet marrin ilaçe dhe ushqime për të përballur me mbijetesën e këtij dimri të ashpër. Në orën 7 nisëm ne, por rruga ishte shumë keq. 1 metër të borë. Me çfarë keni erdhur? Në këmbë. A ka pasur ndihmë? Jo, fare, as drita s'kemi patur. Ka 2 javë pa drita. Si është jetosh i izoluar? Shumë keq. Si veprohet në raste të sëmurësh, njerëzish në nevojë? Nuk e di as që s'be laf për këto kushte. Kishte një djalë me temperaturë. Kush? Nusja. Vetë ishte e rëndë për të lindur. Vajti në spitalet, e shtroi djalin në spitalet me temperaturë. Ndej vetë në spitalet se ishte rruga e bllokuar që të ngjiqe, po e zinte lindja natën. Këtu vetëm me helikopter. Me të sëmur jam. Ku vete, ku ta? Ja im bllokuar. Mirë, unë e mora im bukë. Pa ju ati kush i shpje bukë? E të veshti, të marrësh një nga bashkia, atë Eduard Kaprin që kërkoj votën, ja dhamë, të vijaj me neve e të vijaj ati në dërdushë, në sërkajnë të vijaj, në niqë, e të thotë o Perëndi, ku qenë ka këta njërë. E vetëmja mundësi kalimi është ky shteg i hapur nga këmbët e njerëzve, ndërkohë që ata tregojnë se brenda një dite mund të bëhet vetëm zbritja dhe të nesërmen duhet të rikthehen në fshat. Dimri është më shumë se i egër në të gjithë Europën. Në Follorin të Greqisë, temperatura shkoi në -23 gradë, ndërsa 21 persona kanë humbur jetën në disa vende europiane. Rrugët, makinat, trenat dhe avionët janë në ndëbor. Rreshjet shkatrimtare të borës kanë shkaktuar një krizë në transport. Qytetet të tëra janë bllokuar dhe i kanë marrë jetën të paktën 21 personave në kontinent. E gjithë kjo ndërsa meteorologët parashikojnë që rryma e acartë e Arktikut do të përshkallëzohet. Gjermania, Zvicra, Skandinavia, Austria dhe rajoni Baltikut po përballen me temperatura të rrezikshme nën zero. Ushtria gjermane është dislokuar në disa kantone për të ndihmuar në pastrimin e rrugëve dhe evakuimin e banorëve. Në qytetin Chemnitz madje janë ndaluar varrimet për shkak të borës së madhe të rënë.
Në pjesë të tjera të Evropës temperaturat kanë rënë në nivelet rënditëse, ndërsa era e fortë nuk ka munguar. Në Greqi mërkuri ka rënë në nivelin shokues -23 gradë Celsius. Temperaturë kjo e regjistruar në Follorin. Bora ka shkaktuar kaos në transport me avion të ulur në tokë, trena të ndalur dhe autobus të nxjerrë nga rruga nga era e fortë. Shumë shkolla dhe resorte skish janë detyruar të mbyllen. Sidoqoftë, situata nuk është më e mirë dhe në pjesë të tjera të globit. Nga Kina e Rusia deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bora duket se po merr pushtetin. Kryeministri Zoran Zaev i gjeti 81 vota për ndryshimet kushtetuese që sjellin zyrtarizimin e ndryshimit të emrit në Maqedonia e Veriut. Ky vendim është përshëndetur dhe nga kryeministri grek Aleksis Tsipras, por zoti Zaev i kërkoi edhe Greqisë që të miratojë marrëveshjen e Prespas në parlament. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev i kërkoi të shtunën Greqisë të jap fund konfliktit të hershëm mes dy vendeve, duke ratifikuar marrëveshjen për emrin e ri të vendit, Republika e Maqedonisë së Veriut. Kam një mesazh të rëndësishëm për miqtë tanë grek. Parlamenti jonë gjeti forcën, nuk ishte e lehtë. Ne e morëm këtë vendim me shpresë tek e ardhmja, por unë jam i sigurt se edhe Parlamenti grek do të gjejë forcën për ta marrë vendimin. Qytetarët tanë kanë rëndësi. 81 nga 120 deputetët e Parlamentit të Maqedonisë mbështetën ndryshimin e emrit. Shumica prej 2/3 u arrit pas negociatave me opozitën shqiptare, amendamentet e të cilave u pranuan nga Zoran Zaev. Lëvizja Besa duke ofruar zgjidhje kualitative dhe duke ofruar mundësi për një shtet sa më të mirë me vlera evropiane, arriti që të bëj të mundur që sot ne të kalojmë ndryshimet kushtetuese dhe të fitojmë ftesën për në NATO. Tani, Zaev i ka drejtuar syt nga homologu i tij grek Aleksis Tsipras, që edhe do të vulos marrëveshjen e arritur vitin e kaluar. Ne po shkruajmë historinë dhe kemi hapur një faqe të re drejt të ardhmes son. Të krijojmë një realitet të ri, një perspektivë të re për Maqedoninë e Veriut, një vend që i përket familjes europiane dhe NATO-s. Vetëm pak pas votimit në Parlamentin e Maqedonisë, Tsipras i telefonoi homologut të tij, duke e përgëzuar për suksesin në përfundim të këtij procesi. Brenda 10 ditësh, nëse gjithçka do të shkojë mirë, ne do të votojmë, tha Tsipras të premte në mbrëmje. Ndërsa arkitekti i palës greke në marrëveshjen për emrin ish ministri i jashtëm Nikos Kodzias shkruante në llogarinë e tij në Twitter: Maqedonia e Veriut, mirë se erdhe në jetën tonë. Jelekverdhët nuk ndalen në protestat e tyre, ata edhe sot dolën në rrugët e Parisit duke u përleshur me policinë. Protestuesit u përleshën me policinë në Paris dhe qytete të tjera të Francës të shtunën, ndërsa me mira vet dolën nëpër rrugë në fundjavën e 9 të zemërimit ndaj presidentit Emmanuel Macron. 10 vet janë arrestuar, ndërsa zyrtarët kanë premtuar se do të reagojnë ndaj dhunës që ka shoqëruar këto demonstrime që nga nëntori. Marshimet e jelekverdhëve nisën qetësisht në një prani të madhe të forcave të rendit, me 80.000 oficerë të dislokuar në të gjithë vendin. Ata këndonin Marsejezën, himnin kombëtar dhe mbanin në duar pankarta në të cilat shkruhej pasiguria nuk është punë. Por 10 protestues u angazhuan në përleshje me policinë pranë Harkut të Triumfit në Paris, çka çoi në përdorimin e gazit lotësiellës dhe ujit me presion, ndërsa forcat e sigurisë penguan marshuesit të hynin në Champs-Élysées. Rreth 60 vet janë arrestuar në Paris ta policia, bashkë me 10 të tjerë të ndaluar në qytetet e tjera të vendit. Sipas Ministrisë së Brendshme, kishte rreth 32.000 protestues në të gjithë vendin dhe 8.000 vetëm në Paris. Një javë më parë shifra zyrtare ishte 26.000. Lëvizja e jelekverdhëve që nisi si një protestë ndaj çmimit të lartë të karburantit është shndërruar në një reagim të fortë refuzimit ndaj Macron dhe politikave të tij, të cilat mendohen se favorizojnë të pasurit në kurriz të punëtorëve. Portieri kombëtar i Shqipërisë Etrit Berisha e kaloi momentin e vështirë në ekipin e tij pas golave të pësuar. Duke folur për mediat italiane, ai tregon planet për të ardhmen.